Një grup tregtarësh ambulant të plazhit të Durrësit protestuan këtë të hënë para bashkisë. Ata kërkuan nga autoritetet që t'i lejojnë për të shitur përgjatë vijës bregdetare. Tregtarët u shprehen të gatshëm për të paguar taksat në mënyrë që të mos e pezullojnë aktivitetin e tyre gjatë sezonit, pasi është i vetmi burim të ardhurash për familjarët e tyre. Vendimi për ndalimin e tregtarëve ambulant në plazhe u mor pak kohë më parë nga bashkia e Durrësit me argumentin se shqetësohen pushuesit. Kjo është protesta e dytë brenda pak ditëve që tregtarët ambulant zhvillojnë në Durrës.